madh lonja namazit. Pa marë parasysh, lonja namazit është nga ana e burrit apo nga ana e gruas. Pse po thënë krim i madh? Për shkak se namazi është shtyllë kryesore pas shahadetit. Namazi është shtylla kryesore pas shahadetit. Do të thotë, nëse nuk e fal namazin, e ka rënua shtyllën kryesore. Pastaj Allah subhanahu wa ta'ala e ka lidhë çështjen e hirës në xhennet me namaz. Allah i na dashuron namazin, o vëllezër. Allah inshallah ja dashuron bive ton namazin. Inshallah Allah ja dashuron edhe grave tona namazin, po edhe vlatëve ton, për shkak se hirja në xhennet lidhet me namazin. Nëse nuk fal namaz, nuk ka mundësi të vinë në xhenetin Allahut. Le nëse kaq, është problem se pranimi i veprave lidhet me namazin. Pranimi i veprave tjera lidhet me namazin. Për këtë namazi është çështje obligative dhe pa tjetër me e falë namazin. Kjo është një musibet i madhë për shkak se shumica, thuj një numër i madhë dhe muslimanve, nuk e falin namazin. E para prej tyre, vlazni, është lënja e një namazit farz. Nuk jam tu fol lënja e namazit tërsi. Jemi tu fol për lënjen e vetëm një namazit që t'i del koha ose lënjen e namazit që ta fal njeriu pas kohës së saj. Ndërsa Allahu Azze o Gjell ka thonë për namazin se namazi kanet alel mu'minin e kitabën me ukuta. Namazi është për besimtart obligim në kohët saktuar. A mund dikush të agjiroj Ramazanin kur tim tekët, në Shewal? Së mundet pa dishim. Allahu Azze o Gjell e ka obligu si agjërimin, ashtu edhe namazin në kohët saktuar. Andaj nuk lejohët vonimi i namazit jashtë kohës, ose mos flasim të lënë njeriu namazin e ti pa asë një arsije. Për këtë Allahu Azze o Gjell, kur ka përmend disa prej generatave të mira në Kur'an, ka thonë pas asaj, o khalefe min ba'dihim khalf, aba us sala, pas tyre kën ardhë generata, cilat e kën hub namazin, o tebe us shahawat, dhe i kanë pasu gjinahet e tyre. Kanë ardhë disa prej tabiinve dhe i kanë thonë Abdullah ibn Mes'udit, e dha'u s-sala, e kanë humb namazin, do me thonë, e kanë lanë namazin? Ka thonë Abdullah ibn Mes'udi, leu të rakuha le keferu, ta kishin lanë namazin, do të kishin dal nga dini Allahut Azze o Gjell. Mirë po, e kanë vnu namazin dhe e kanë falë pas kohës saj. E kalon drekën dhe e ka fal pas jacis. E kalon i qindin dhe e ka fal pas jacis. Kaza. E qfar thot Allahu subhanahu wa ta'ala feseufe jelqaune gajja. Këto njërës do të hinë në gajja, ndërsa gajja është lugin në gjenim. Allahu në rujt.